Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Vendos një një nga këto gjëra në portofolin tuaj uaj edhe parat do ju vinë me thasë. Edhepse parat nuk janë një garancie lumëturis, ato janë mëse të domës për të kryer nevoja tona se cili do të donë dhe të kishtë sa më shumë para që të mund të përbalon te, të gjitha to që dëshiron te, të e, të zgjithë të probleme të ishte i shkujdesur, të siguron të vetës dhe familjes një jetë komode në mënyrë që të përmbushte edhe dëshira dhe tyre. Edhepse duhet të punoni shumë për të fituar, ka diçka që mund të ndihmoj. Këta jam disa objekte dhe ritualet të caktuara që besuet se ka në fuqin për të trejqur para dhe prosperitet mund t'i vendosni në shtopinë t'uaj ose në portofolin t'uaj. Shkrua një dëshirat t'uaja në letër të kuqe dhe i lidh një ato me një fjemë në dafësit të kuqe. E vendosni në letër në vëndin kumbani parardhë t'uaja ose thjesht vendosni në portofolin t'uaj. Besohet se gjethja e dafinës mund të tërejqë lumëturin dhe pasurin. Shkrua një simbole në moneve në dëshiruar në fletën e dafinës dhe gjithashtu e vendosni ato në portofolin t'u Në kin, orizja është të simbol i e të sëmirë dhe bolakot. Besuet se mbajtja e 21 kokra orizi në portofol të reqë energji pozitive, por gjithashtu parandalo shpenzime dhe panevojshme të parave. Nuk do t'i ishte keq të ndëroni të regullisht kokrat për të të reqër energji të freskët. Mos lejoni kurë edhe komodinën të uaj tjetë bosh, letë mbede të pak të një kartë për ta bërë që ajo të mbushet plotësisht. Gjithashtu besohet se sa më i lartë emërtimi, aq më me fat do të jenë parat që të rriçni. Kini kujdes që të mos mbani në të kartmonela të vjetra dhe të gërisura, ato nuk sjellin si bollok për kundrazi. Nëse mbani në portofol disa monellat të vjetra që nuk janë më në mënyrë qarkullim, hiqni ato me një pasi do të largojë në fatin tuaj. Por kjo nuk do të thotë se duke mbajtur këto sende ose objekte në portofolin tuaj dhe pa punuar do të fitoni të ardhurat do thjesht do ju ndihmojnë në për të pasur më shumë prosperitet në menagjimin e tyre dhe për të kujdesur që të kurseni më shumë dhe mbi të gjitha të keni fat në paranë në tuaj. Êshtë të rëndësishme që gjithmon të tregonin të kujdeshëm dhe të dëgjoni këshillat e ekspertve për të pasur një ekonomi më të lartë. Pra nda ekspert të tregojnë disa këshidhje në lidhje me parat. Në një treg të lirë ekonomik, çdo njeri mund të bëjë aq para sa dëshiron, mjafton të ketë vullnet dhe dëshirë për të punuar. E shkuara juaj në nivelin e edukimit ose në nivelin e inteligjencës nuk e zej në vend kur vjen puna në fitimin e parave. Mënyra më e shpejtë për të bërë para është të, të zgjidhni një problem. Sa më i madh që të zgjidhet problemi, aq më shumë para do të bëni. Mos i dëgjoni njerëzit me mendime negative që ju thonë se jeta është e vështirë dhe më ju mund t'jeni mirë njohës për atë se qëfar keni. Prisni të bëni më shumë para. Këtë erë ju duhet të mendoni për shifra të mdha, 100.000, 500.000 ose 1 milion dolar. I që frikën dhe mendime dhe kota dhe fidoni të hidhë një parat për gjërat të mira që ju ofrojnë, liri, mundësi dhe bodhat. Të jeshi pasur nuk është një privilegjë, të jeshi pasur është një e drejtë në qofë se ti kryon vlera për të tjere, ti ke të drejt ti e shpa që pasur sa dëshiro. Mos pris një qa një atë vijet dhe t'ju shpëtoj, ju nuk du të zbuloheni. Shpëtoheni ose bëhë një pasur me një forcë të jashtme, me, qofë ta jo me dëshirën e parave, por gjithë mund të regoni që të bëhë një të pasur me punë të ndërshme dhe pa e rëna skujt në qafë. Mos u shqetsoni sa mund t'ju mbaroj në parat dhe fokusohni se si të bëni më shumë të shqetësohesh vazhdimisht për parat nuk është një mënyrë për të jetuar, ndërro për para më mirë. Mjafti tha të vetës që të bëhe një pasur është jash kontrol tuaj, e vërteta e të bërit para është një punë e brëndshme. Të janë në fjalët e njërzve të mëdhenjë të cilët kanë arritur gjyrat të mëdhaja në jetën e tyre, ga njërës të varfër janë në këthyre në milionera. Kursimi i parave është dëshira e shumë personave në këto kohë për shumicën e njerëzve të nxjerrë shmuajin me para që keni në dispozicion nuk është gjithmonë e lehtë. Lajmi mirë në fakt është se nëse keni pak, mund të kujdeseni dhe mund të kurseni më shumë. Ne do ju propozojmë në këtë video disa metoda dhe këshilla për të zvogëluar shpenzimet e kota dhe të jetoni më gjatë me kursimet tuaja të dhe cilat nuk do të harxhohen në mënyrë të padrejtë. Gjëja e parë që duhet të bëni për të pasur më shumë para është të të ndiqni rrugëtimin e shpenzimeve. A e dini se keni shpenzuar për gjërat e kota muaj në fundit, pjesa më e madhe personave nuk e din se sa hargjojnë në muaj. Por kjo hap ju shërbe për të kuptuar se ku mund të prishen para dhe shpenzimet, në të kund të rezikoheni që të hargjoni për gjërat të rëndësishme dhe të mos veshëre që të tjera gjëra janë më të rëndësishme. Ndani nevojat veç nga dëshirat mos i ngatroni gjërat për të cilat keni nevoj me ato të cilat ju pëlgjehin. Për të dyja, duhet të shpenzoni vetëm nëse jeni të sigurt se mund të përbaloni shpenzimin e tyre pa ndikuar në të nesërmen në aktivitetet tuaja. Shmang një borgjet dhe kredit për shpenzime jo serioze. Ka shumë më mundësi për të marë borgjë në kushte ose në kredi. Por ato duhet të merem vetëm për shpenzime të jarëzakonshme dhe të rëndësishme për jetën tuaj për ndryshe është me lehte të përfundoni në vorbulon e borgjeve dhe gjithashtu të shkaktoni streset të mdhaja jetës suaj. Gjdo muaj kur theni diqka, nëse keni një dhogari bankare, një ide është që të derni një shumë të vogël në të gjdo muaj. I kushtoni vëmëndje edhe sigurimit uaj. Sigurimi duke njësur nga makina shpesh duke një shpenzimi konsiderueshë, duhet të siguroheni që keni zgjedhur kompanin më serioze dhe më të leverdirshme në rastin tuaj specifik. Shikoni më pak televizor. Si pas disa ekspertve, të shiko shumë televizor do ju shtun të të bënit më shumë para, motivi lidhet me sasin e reklamave që ju jeni të ekspozuar. Planifikoni edhe ushqimin e javës. Nëse planifikoni ushqimet të të gjithjavës, mund të bëni blerje të lidhura me rethanat, duke evituar shpenzimet të parave për gjëra që nuk mund t'i keni dhe nuk mund t'i përdorni. Bëni listën e gjërave që doni të blini dhe më pas e respektoni atë. Blerjet impulsive janë shpesh një rrugëtim për të shpenzuar më shumë se sa duhet. Të kesh një listë të detajuar të asaj që duhet të blini, u zgjith këto probleme dhe ju lejon që të zgjith një dyqanet që ju leverdisin më shumë i bëni shpenzimet e veta. Si pas disa studimeve të bësh shpenzime në shëqëri, është me e favorshme të bësh blerje impulsive. Në përgjithsin nuk do tjeni të fokusuar të ajo që nevojitet, e për paso ju do të shpenzoni më shumë. Pini e shumë uj, nuk është vetëm që është i shëndeti, por të pini më shumë uj ju pengon të blini pijet të tjera. Normalisht që kështu do të shpenzoni më pak para. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoja të i bënit like dhe të shpëndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tu. Paratën nuk janë gjithë shka, por shërbejnë e thuaj se për gjithë shka, e për këtë sa më shumë të keni e të kurseni, a që më mirë do tjetë për ju dhe familjen të uaj. Nëse të ardhurat nuk varen të rësisht nga ju, në këtë video do të i njohi me disa mënyra mjaftë të mira se si të organizoni shpenzimet për të kursuar më shumë nga të ardhurat të uaja. Shënoni diku të gjitha shpenzimet ditore si ushqimet, kafet, cigaret, biletat autobusit dhe të tjera për të kuptuar se sa po shpenzoni në muaj. Në fund të javës së parë përcaktoni cilat janë në produktet e domosdoshme, ato që janë të përdoshme zakonisht, ato që e tepërojnë dhe ato që nuk ju hyjnë në punë. Mos e tepëroni me libra, kinema, bileta, udhëtime ose takime të shpeshta me miqtë, thjesht për të shtyrë kohën zgjith një dit të javës në të cilën nuk do të shpenzoni as gjë, as kafe, as gjiro, as supermarket, as shopping e të tjera. Të rriqni nga bankomati a që të hola sa ju duhen dhe ju jo shumicë e parave që keni në logari. Merë një kuti kushtimi dhe vendosni një vetës si kusht që gjdo dit të depozitoni aty një vler të caktuar në mënyrë që të rrisni edhe kushtime tuaja. uaja. Êshtë të rëndësishme që gjithmon të kryoni një kalendar financiar. Nëse keni probleme me pagimin e faturës uaj, atërë një kalendar financiar është fix për ju. Mund të planifikoni vizitat të uajat e një mjek dentist ose mekanik makinash dhe të iqë një lekët më njanë për të gjitha këto shvenzime, duke o referuar kështu kalendarit financiar që keni krijuar. Mund të duket që sharake, por është një mënyrë mjaftë të mirë për në menagjimin e financave të uajat. Vendosin i vetës që dhime financiare është një ide shumë e mirë të jeni sa më specifik të mundeni kur vjen puna për të vendosur se cilat janë në qëllime të, të në lidhje me financat. Nëse keni disa gjëra specifike në të cilat doni të përmbushni, atëherë bëni një listë dhe vendosni atë me afate dhe filloni ta zbatoni në mënyrë që të plotësoni të gjitha qëllimet tuaja financiare dhe të kushtojeni më shumë para. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja të bëni like të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqte të uaj.